Por situatë, të mëdhenjtë dhe të vegjëlit. Të mëdhenjtë dhe të vegjëlit, me një faturë të njëjtë madhi, ikën gjysma e të ardhurave që ti merr nga biznesi i vogël. Dhe gjithë kjo luftë që bëhet, bëhet thjesht, thash dhe herë, për t'i rënduar dhe ca më shumë barën fiskale këtyre. Po ku është leveria një qeverie që të rëndoj barën fiskale të gjenë qeveria në momentin që u zhemë i armë, po që se me rëndolla pa paguar, dhe këta i turen akoma biznesit dhe vogëra. Po që se do ishte me të vëshë zero. Nuk paguar asë energji, s'paguar dhe asë taksa, pra e që nga e që thë, edhe Tobesi e thë, në fakt i bje që, në fakt, tu nuk nisesh nga tarë, se po t'ishte për tarë, më mirë qepesh dy biznesit dhe të karën ai shumë ledhe e të vëshës, ka ikur dhe tapi të shi, dhe me këto 1.5 miliard që në këtyre do bërë ca lek. Pra, puna është të regulohet tregut.